Pas ndeshjes Vllaznia-Kukësi U21, ndeshje e cila u fitua nga Vllaznia me rezultatin 2-1 me kapitenin e skuadrës kukësiane Fluturim Domi. Kapiteni, një ndeshje e deluftuar, por në fund fitoi Vllaznia. Ju vjen keq? Se fillim ekipi mik i Vllaznisë fitoi, ne urojmë sepse ishte një fitore që s'mund të them që e merituan sepse dy ekipet luftuan deri në fund, por gjithsesi urim ekipit Vllaznisë. Në fakt, skuadra juaj ka qenë pretendente për vendin e dytë gjatë gjithë sezonit. Tashmë detyroni që Vllaznia e ka me këtë fitore e ka blinduar vendin e dytë dhe Kukësi është i tretë. Mendoj se pasi Ballshi e siguroi titullin kampion, mendoj që gara për vendin e dytë ose të tretë ishte thjesht për pozicion dhe nuk është që mbas ndeshjes me Ballshin që na brazuan në minutën e 93, që dolëm nga gara për titull, edhe ne pastaj filluam duke aktivizuar stafi, lojtarët që nuk kishin minuta këtë sezon. Vet Domi i kënaqur me performancën e këtij sezoni futbollistik? I kënaqur, një futbollist duhet të kënaqet kurrë. Duhet gjithmonë të kërkoj më shumë, por elhamdulillah mirë deri këtu. Mirë. Synimet e Domit janë për skuadrën e parë apo diku më lart? Shpresoj me ndihmën e Zotit, po. Si është bashkëpunimi me teknikun e parë, me italianin Delongo? Shumë mirë, ai gjithmonë njërin sy si të them e ka nga ekipi Unisani. Keni parë edhe këtë sezon sepse ka aktivizuar shumë lojtarë që kanë rënë sy këtu tek ekipi Unisani dhe pastaj janë aktivizuar edhe atje tek ekipi i parë. Domi suksese. Faleminderit.